Gjykata e apelit la në fuqi masën e sigurisë arrest me burgë për Edgjysa Razin, bashortin e Alma Razit, 39 vjeçares, i cila u vetë mbyt me tre fëmijët e saj në Lumin Buna me datën 2 maj. Ndonë se Edgjysa Razi kërkoi ndryshimin e masës e sigurisë në detyrim paraqitje, apeli kaloi në fuqi vendimin e shkallës së parë. Çështja në apel u shqyrtua mbi bazën e ankimimit të bërë nga personi në hetim, i cili kërkoi ndryshimin e vendimit, caktimin e masës së sigurimit, atë të detyrimit për të paraqitur në policinë gjyqësore ose garanci pasurore. 39 vjeçari Alma Razi dyshohet se u vetëmbyt në Lumin Buna bashkë me tre fëmijët e saj, veprimi marrë në gjendje të rënduar psikologjike, ngjarje e rëndë shokoi opinionin publik.